Lume, do të na tregosh ndonjë gjë interesante që ju ka ndodhur gjatë karrierës tuaj deri më tani, që ndoshta do të ishte interesante për shikuesit. Ka qenë një lojë që është luajtur lojë neutrale, ka qenë trepça e vjetër me Ballkanin. Një lojë më duket ka qenë për kupë. Edhe mbrapa meje ka qenë një shikues shumë i vjetër në mosh, edhe gjithmonë e përdorte ke një shkop tina. Edhe thoshte që Seria A nuk ka refere femën, e Kosova po ka refere femën. Kështu që mirë që ka thonë ai në atë mënyrë, Seria A s'ka femën e Kosova ka, sepse kisha dashur mi thonë që Kosova tash ka refere ndërkombëtare. Gencë, do të na tregosh ti ndonjë gjë me siguri ka ndodhur ndonjë. Po, na ka ndodhur shumë raste gjatë karrierës, por kisha veçuar një rast në një ndeshje e cila u zhvillante dhe ishte diku minuta e fundit e ndeshjes, një lojtar i cili nuk dua ta përmend, nuk është në parimin tim që të përmend emra, më tha edhe sa minuta do të ketë lojë. Unë për një moment isha shumë i relaksuar dhe për ta thyer atë monotoninë e ndeshjes, i thash shikoja semaforin për ta kuptuar se sa minuta kemi. Duke ditur që ne nuk kemi semafor në stadiumet tona ndonjëherë, në atë kohë se tani më veçën janë duke u përmirësuar kushtet, ai filloi të çeshte dhe është bën një moment i mirë në ndeshje, kështu që pas ndeshjes ai më uroi shumë suksese dhe e priti me shumë sportivitet atë reagim timin.